Përshëndetje shikues të nderuar. Sonte intervista sakt është me kryetarin e komunës së Prishtinës, Shpend Ahmeti. Mirëserdhë. Mirësevgjë. Janë shpeshtuar vizitat e tuaja zotit Ahmeti në Maqedoni. Po e filloj me Maqedoninë, shkaku se kemi shumë shikues edhe në Maqedoni të intervistës sakt. Madje patëm edhe një rast në një ndeshje futbollit kur edhe u sulmuat nga huliganët maqedonase, po për çudi nuk pat asnjë reagim të institucioneve që ndodhi ky. Incident. Po, më thonë, kur thuni janë shpeshtu, unë që se është pej zeres në një, po janë shpeshtu, po nuk jam shku si kryetar komune edhe në atë ndeshje, edhe në këtët fundit jam shku ma shumë si një aktivist i lëvizjes së vendosjes, me idenë që, si gjithmonë, ne jemi të brengosur për gjendjen e shqiptarëve edhe në Maqedoni, edhe në Serbi, edhe në Malzi. Unë po ashtu kam lidhje edhe familjare, për shkak se shoqen e kam nga Shkupi, dhe i mbaj ato lidhje dhe me të vërtetë edhe kësaj radhe ishte ideja që të shkojmë shohim të bëjmë diçka më shumë për opozitën shqiptare. Po e quaj opozita shqiptare sepse mendoj se përfaqësimi shqiptare në Maqedoni është në nivel dhe ka degraduar tepër shumë, këtë nuk e thojmë vetëm ne, unë nëse të kujtohet e kemi pas një ligjerat në Shkup para ca kohë ku e kam thënë edhe para një audiencë pak më të gjatë që kjo situatë shqiptarëve në Maqedoni nuk është vetëm pasojë e fatit dhe e politikave të shtetit Maqedon ndaj shqiptarëve, por është pasojë direkte edhe e përfaqësimit të dobët të shqiptarëve në përgjithësi edhe në parlament edhe në qeveri. Tash është faqe edhe një fenomen se një parti maqedonase ka marrë edhe shqiptar në radhët e saj dhe po pretendon edhe votën e shqiptarëve në emër të shtetit qytetar. Po të ishte një situatë ku Maqedonia mos kishte kurfarë probleme me drejtat njeriut dhe me këtë diskriminim, atëherë nuk do e shihja këtë si problem, sepse atëherë me të vërtet do e shihja, kisha me thonë, rreshtimin ideologjik të rëndësishëm. Dikush është socialdemokrat, do shkojnë ka socialdemokrat. Me gjithatë në një situatë ku jemi sëtë në Maqedoni, edhe sa i përket drejtave, edhe sa i përket qoftë edhe implementimit të marrëveshjeve të ndryshme cilat nështë ta dhe kemë ditë që s'do të materializohen asë njëherë, atëherë në delë që më mirë është shqiptarët që s'pari t'i realizojnë të drejtat e veta, dhe pastaj të kemi gjona t'ilë. Në unë se kam problem që, po që se shqiptarët nesër do t'hynin në koalicion me Zaevin, për shkak se është qendrë e majtë, unë jam i qendrë e smajtë, përndoj që të t'ishte mirë, mirë po jo, por asemi i vendohë disa kushte për shqiptarë. Dhe me thonë, nuk mund të pretendojmë se tash gjithçka është okay dhe disa mund të shkojnë anej se për një herë Zaevi na qenë ka shumë më i mirë se Gruevski, sepse në një tubim pas ka thonë mirë dita në gjuhën Shqipe, apo falemderit në gjuhën Shqipe, pra kërkesa duhet të jenë pak më të definuara, pak më të kohë. Partia e Zoran Zaev, LSDM-ja në pushtet në vitin 2001, kur ndodhi dhe konflikti? Po, pa, ai mund të thotë se tash ka ndryshuar, sepse është ai, me thonë, ka shumë gjona, me gjithat, mendoj se më mirë do të ishte një organizim i cili e bën përfaqësimin e shqiptarëve më të mirë. Ne kemi tentuar me Albinin para një kohë edhe në Malzi. Më thonë, kur shkuam para 4 viteve, saktësisht në Malzi, që të mundohemi që t'i bëjmë shqiptarët bashkë në një listë. Dhe ne ju thonim edhe atëherë, ju bëni koalicion me Gjukanovicin, nuk kemi problem. Me gjithatë, negocimi me Gjukanovicin është shumë më i fortë kur i ke 4 deputet. Dhe ata atëherë, dhe më thonë, 3 ditë takime, në momentin e fundit të tërhoqë një nga partitë dhe e prishë, atëherë shkun me 2 lista, prej 4 deputet veran në 2 deputet, tash kanë shku me 3 lista dhe tash e kanë 1 deputet. Paramenan e Gjukanovic që ka kriju qeveri me 42 deputet, 41 janë e vujitën për qeveri, po t'i kishin shqiptarët 3 deputet. Atëherë kërkesat do t'ishin më të mira, saj përket të drejtave të shqiptarëve në Ulqin, në Tuz, në gjitha këto treva. Këto përpjeket e bashkimit të opozitës po vazhdojnë edhe në Kosovë. Po, natyrisht, unë gjithmonë thamë, kur është një... Ku është situata tash, ku ndodhëm, në cilën pikë ndodhëm i tash? Po, nuk është mirë, do me thonë, unë e vazhdoj të themë, dhe ju kam thonë që unë e kam folë mas shumë të kundër disa prej partive, për cilat unë e sot flasë që duhet të bashkohemi. Sepse e shoqë që është një keqe ma e madhe. Dhe në një keqe ma të madhe, unë e mëj me mbetë parimor, asë një njollë në vete, mos të flasë me këtë parti, me atë parti. Me gjithat, kur e mendoj se sa është e keqja e madhe, mendoj që nuk e kemi luksin tash të zgjedhim, do me thonë, bashkë partnerët. A më të specifikoni, që ka po e quani të keqët madhe? Kopin e shtetit, një parti në pushtet nga PDK-ja dhe tash më dhe LDK-ja. Do me thonë, këto dy parti,
në qëfse i shifni gjatë këtyne 17 vite që kisha me qujtë. Hajde, pesojmë që ka qenë një kohë unë miku dhe pas një kohë i kryuam institucionet, por ka shumë pak periuda kur nuk kanë qenë në pushtet, për LDK-ja për shemb. Duke që është vetëm një periud shumë e shkur, tre vjeqare, kur nuk kanë qenë... Qeverisës PDK-akërë. PDK-akërë. Por edhe ajo, dhe me thonë, në gjitha periuda tjera kanë qenë. Dhe kemi, dhe vazhdimisht ankohen në PDK-n. Dhe kemi PDK-n që është prej shpallës së pavarësisë në pushtet, dhe është shoh gjendjen sot. Shteti më i varfër në Evropë, shteti me pakundësinë më të lartë në Evropë, me qindra mija njerëz që po na ikin për çdo, do të thonë këto vite në prej Kosovës, dhe thuash si t'ja bëjmë. Mundosh mua në kunë gjykatë, unë e kam pa tash edhe në komunë. Ka dhe gjykatës edhe prokurorë, të cilët janë, unë e kisha me qujtë, në funksion të mirëmbajtjes së këtyre njerëzve në pushtet, në polici njëjtë. Dhe nëse po flasim për një shtet që unë e dua ta shoh mirë, zhvilluar, atëherë duhet ta shkapim nga kjo kapje e shtetit. A them unë se krejt PDK-ja është e keqe apo krejt LDK-ja asë si jo. Mendoj se edhe këto dy subjekte duhet të çlirohen nga kjo udhëheci dhe nga kjo mënyrë e mendimit. PDK-ja ndryshoi udhëhecin. Tash është një kryetari. Ja, po atash në mundë me fol. Bile kjo është një pasi një ka pasohen për zjedhet lokale, si kjo si ajnë, me dhe nuk është ka qenë pushtet. Ishin disa deklarata që me ashtim thashin se kryetari PDK-s vetëvendosja thashte se nuk do të bëjë koalicion, tash kemi një kryetar të ri, kemi një realitet të ri. Jo, besoj se vetëvendosja nuk në koalicion asë me PDK-në e kadre veseli. Në me thonë, nuk është dalimi i madhë, sepse këtë dyshe, këtë andem, kanë qenë qeverisit, asë kush nuk besën që kadre veseli nuk ka qenë në qeverisë dhe tash më na delë si një lideri cili nuk ka qeni prekur nga gjitha këto e ka historinë e shikut e cila nuk spjegohet apo nuk është spjeguar ende. Unë e kam thënë shumë shpesh, nuk e di vitet e 90-ta, nuk mund të flasë shumë për ato, por në qëse ka një shërbim që ka funksionu në Kosovë dhe e thot ka qeni shtetit, shmirë me ditë kush e ka financu, në qëse së mundet me na kalzun e, ti kalzun ku vendit, në dyrët në bylluna, kush e ka financu, ku jenë ata njerës, gjitha ta agent, ku punojnë, kush i ka pagu, ata me roga. Kujt i kanë raportu, du me thonë, ta kuptojnë më mirë. Dhe në qëse thush, jo, ajo është historikë shtu, edhe në qëse qështot aj, jo, më sumerni me atë punë, si mund të pretendoj, du me thonë, aj po kërkon që të bëtë kryeministrë. Ate ka synim. Si mund ta pranojmë ne pa u qatësu këto të qështë? E te e kalej pak vetë vetën në rastin kur ju garuat si kryetari Komunës e Prishtinës në balotazh, ata nuk bën thirrje që është e vërteta që të votohet Shpendameti apo Isa Mustafa, po rezultatet dëshmuan se aje elektorat nuk e penguan elektorati PDK-s të votoj për kandidaturën të rojë. Unë asë njerë sëmë votusit e vetëvendosë. Më thonë, nuk jem pronë e vetëvendosë, asë nuk është pronë votusi PDK-s, pronë e PDK-s. E vërteta kësa është që një votus që tradicionalisht ka votuar PDK-n, në raundin e dytë ka votu për mu për kryetar. Disa prej dëshirës për të arzullet dhe kënë nga pushtetit, disa për shkak të pëlqimit të ideve, e disa dhe për shkak të nëzitjes e disa njerës e brenda PDK-s. Por si partia, ta asë që kanë bërë zyrtarisht kërkesën, bile atëherë Lirak Qelaj ka thonë që asë njone, asë tjetëri ma mirë është mos me dalë heqë, ka qenë Shemsi Veseli, cili ka bëhë thirje, unë në ka thonë për vetje vëtoj Shpendin, dhe me dhonë nuk ka pas në agent tjilë që të më ndihmojnë, edhe në që se kam bo, ka pas edhe një interes për udhëhecim po flasë, a për qytetarët ata e marrin vendimin, si që kanë marrë në gjdo zgjede dhe në atë vit, mendoj se është rezultat, dhe me dhonë. Në fund, varët shumica e qytetarët. Zotja Meti, me gjithat, Zotja Meti, Shpend. Me gjithat, shihet një elektrizimi të iskajshëm i skenës politike në Kosovë dhe njerëzit më drejt presin që të ketë një komunikim, një dialogim, pavarësisht bindjeve ndoshta në disa raste shpesher diametralisht kundër ta. Po, dialogimi në nënkupton që në fund ka... Ju me PDK-n nuk pranon një asë të fotografoj. Visari ka shku në takime të liderve. Dhe me thonë, kanë qenë këto takime të liderve, ku është diskutu për demarkacion. Dhe vjen Isa Mustafa aty thotë, në regullo që po diskutojmë, po në fund që kjo verzion i demarkacionit është final. Është nuk është dialogim. Dhe me thonë, qësë është kjo verzion i final, urë në qonë ku venë zëtëni, që të në votë, masi qenë ka final. Po, sëmë pe kalanë. Masi sëmë pe kalanë, dhe me thonë, që ti s'po të shkonë verzion, jo, dush me ardhë,
me fol me ata të cilët po të thonë që se ki mirë. Njëjë si kur se thonë kryetarën, mëj me shty diçka temën, edhe me thonë mire kam, po më një moment, s'mëj me shty, sepse ka pengesa, ka kështu, edhe njëri du të me bo kompromis. Në qëfë se menon, qëfë se zdo me bo kompromis, i gra me tonën, por i ki kostën. Dhe me thonë, nuk është dialogim pëse a i po më vjen për në thotë, na mire, kena ju se keni mirë. Dhe kjo çështja që qytetarët po kërkojnë, çka po kërkojnë? Një imazh, një fotografi ku politikanët duken mirë, ne si vetë vendosje kemi një parim. Na shtetin beti një periudhë gjatë pengi, sigurisht i patët argumentet e juja, kundra argumentet, mirë po kishte shumë elektrizim të situatës. Po ishtë demarkacioni nuk kale. Nuk kale, në fundë. Që ishte synimi joni, që mos të kalej, sepse ishte i dëmshëm. Po gjësot mos kalej e zbëgjeti. Po ajo, du me thonë, më varët tash pëse cilit subjekt, vetë vendosë është duke analizu bëgjetin. Shëpërin të PDK s'kam filluar, vetëm ta kundërshtojnë. Po, shift, në të kaluarën ka pas shumë raste, kur kanë kundërshtu gjana, në fund, kur ka ardhë puna të vota. A s'mund shqitë ka si me një mundësi në horizont që të këtë zgjedi të reja? Sa më mirë, sa më shpejt. Dhe është të gatshme vetë vendosja për zgjedhje? Gjithmonë. Me kënd, në vetëm, në koalicion? Po mbetet shifet, kjo vendimi gjykatës kushtetuese e ka ndryshu rajnësisht, mendoj edhe ka gati se në një mënyrë e ka minu Republikën, ku thot që vlejnë vetëm koalicionet para zgjedhore, jo ato pas zgjedhore, dhe është një garë që është tepër me rëndësisht kush deli pari. Unë e kam bërë dhe vazhdoj të bëjtirje mas pari si shpend, edhe brenda subjektit që të ketë bashkim të opozitës në një list me shoqërinë civile. Me gjithat, gjasat për të ndodhë kjo janë minimale, mës me thonë gati se inexistente. Vetë vendosja prapë se prapë do të tentoj që ta bëj koalicionin me shoqërinë civile. Kjo është synimi kryesor i Lëvizjes vetë vendosja. Gjasat, nëse e kuptova drejt, gjasat që vetë vendosja AK dhe NISMA të jenë në një koalicion para zgjedhor janë të vogla, për mos thonë... Për mos thonë gati se të pamundura, por kjo unë e prapë vazhdoj të ju bëjë thirje të gjithve, që të kemi, dhe me thonë, sa ma shumë subjekte opozitare në këtë list, e di që mund të gjejmë behane për se cilin, por prapë po e them, kapja e shtetit është ta që madhe, sa që kërkohet një shkapje e cila është e mundshme me një fitore të një fronti opozitar. A do të mund të ashinim në qeveri vetë vendosin dhe PDK në qeveri në vetë qëndror? Nuk besej. Me LDK? Më varët a është vendosja e para apo jo. Do të të determinohet nga pozita vetëvendosjes. Po, në gjithdo koalicion, mendoj se është me rëndësi për neve që vetëvendosja tjetë e para. Sepse kjo do të thoshte që ne do të diktonim një pjesë madhe të programin qeverisë. Dhe kjo për neve është tepër e rëndësishme, janë më të rëndësishme se postet. Pra, neve do të qatë në të dini të parët nuk vene koalicion. Kështu e kuptova. Mendoj se PDK-ja ka nevoj për opozit. Por nuk po them tash as me LDK-n, mendoj se po të ishte ky bashkimi opozitar, do të krijoheshin mundësi që ndoshta të bëhet qeveria vetëm nga këto subjekte. I konsumum këto tema të nivelit qendror, kanë gjallur mjaft reagime të ndryshme, më intereson tash pak të flasim për Komunën e Prishtinës. Si do ta shpjegoni në Komunën e Prishtinës revolucionin me emrin Muhedin Nushi? Po, ne kemi disa... është apartjak, ta sharojmë për shikusit, bëhet fjarë për drejtorin e administratës e zotrion Muhedin Nushi, nuk i përket subjektit të vetëvendosjes, që shquë si subjekt revolucionar, mirë po bërje revolucion si një profesionist i pavarë. Muhedinin e kemi kërku me Dardan Sejdion, cilin e kemi njofë prej, Dardan e ka njofë mirë prej bankave, eksperti proceseve, dhe me thonë një IT person i teknologjisë informative, por që ka qenë eksperti proceseve. Dhe i kemi thonë, Muhedin, kemi nevoj që të vish dhe të nabësh një ndryshim në proceset e administratës në Komunën e Prishtinës. Dhe Muhedini ka pas pranu, ka lënë një punë shumë të mirë, ka ardhë në Komunë dhe në fillimisht ka ardhë për një kohë shkurt, por unë jam shumë i lumtur që ai ka mbetë dhe vazhdon të mbetë një shtyllë kryesore e qeverisës në Prishtinë. U digitalizun gjitha shërbimet, po digitalizimin e shërbimeve, me thonë mënyrën se si funksionon marja e certifikatës e ka bo Muhedini, matësit e ndotjë së aerit i ka bo... Kretë këto e kanë qenë për te premtimeve, sa e di disa një pjesë e madhe për... Njeri ka njerë ka qef me pas drejtër t'il, ku ne takohme dhe unë i thonë Muhedini, Muhedini e kom një ide. I thonë, më është mirë me pas një aparat i cilin a i nëzirë certifikatat, dhe mos flasë me Muhedini. Muhedini mas 4 mujve vjenë, thotë u kry,
projekti edhe ki gati. Nuk vjen të unë, veç që s'është nëjvar problemi te për ima. Dhe ka fituar edhe shumë të shmime për arritjet e ti. Ka fituar shmime, por edhe mirësjelja ti është në nivel jashtëzakonisht. Vjen ulur edhe shpenzimet e administratës. Shpenzimet e administratës. Nuk ka as kush për opozitës që vjen. Vjen LDK-ja, vjen PDK-ja. Ky drejtar s'bën, ti s'bën, ti e shumë i keq, ti kështu. Mirë po, kur i thush, e mu e dini, mu e dini. Kemi edhe një argument, një fakt, sepse kemi pasur edhe zëvendës ministrin dhe kryesusin e ansamblezve të PDK-s, Dirak Çelaj, në këtë studio, ai nuk tha fjalë të mira për ju, mirë po për mu e dini, për mu e dini ishte i rezervuar, tha, me gjithatë, kemi pas disa. S'munën me, se është asi person, por me nejë që kemi një numër drejtorësh, nuk po du me vequvesh më edinin. Do shkuj me rrë, qërdet me bazë në komunitet, jenë hapë shumë qërdet. Qërdet me bazë në komunitet, 4 jenë hapë, delin fund vitë dhe 3 tjera, po shpresoj që kryet edhe kodra 3 mamë që se jonë fillin viti tjetër, e bje numërin e qërdetve 7, 2 fishim për i numërin që kemi pasë. A do të kënë kamera? Ketë kamera sa për siguri, por jo kamera që nënkuptëm vëzhgimin e vazhdushëm të mësimdhënësve apo të edukatorëve aty. Shoku, se kemi pas, në momentin që kam përvemru se do t'jeni iftuar në studio, shumë pyetje për prindërve. Ne kemi kamerat të sigurisë gjithdet në përshkolla, por nuk janë kamerat të tila që monitorojnë tërkohën se që ka bën një mësimdhënës në klasë. Për këtë i kemi diskutua dhe me sindikatat, sepse është qështë e ndishme. Po, në shkolla janë zënësit më të rritur dhe mund të regojnë se që ndërët. Në qërëve janë të interesuar veçën rrështë. Në qërëve publike nuk kemi pas problemet tila, se zakonisht edhe nuk është që nuk të regojnë fëmijet, bile fëmijet më të vogërë, zakonisht nuk kanë barjera psikologjike me të regu apo mësë me të regu, kështu që nuk kemi pas problemet tila. Kjo që edhe bazuar, po për dume të atë regu dhe që kanë ndryshën se këto bazuar në komunitet, që këto u dheshen nga prindrit vetë. Të me thonë, bordi cili e zgjedhë drejtoreshën, mësuset janë prindrit vetë. Kjo ka qenë ideja. Tash, apo funksionon 100% si duhet, jo për është proces imësimit, sepse ti aja i thusha, apo do një që edhe po, që e menagjën e vetë. E shqivni edhe financat e kuptoni se që ka nënkupton dhe kjo menej, i ka bo prinderit pronar, jo vetëm kështu që të vishë të qërdet publike, një fëmi sa mund të mirët dëshmija relative nëse ka pasur në i kështë rejtë? Po, analizujem në gjithë do rast me kujdes të e për të ma. Edhe në shkolla, pa thëmë nuk tolerohet asë një rast, kemi pas një rast fundit, ku vetëm një ankes nga një nëzëns, ka rezultu në suspendimin e drejtorit për 2 javë, deri sa ta kuptojmë se që ka ndodhë. Më thonë, ne kemi thonë, nuk është që po i besojmë këti fëmijët, por e ka bo ankesën, akuza është serioze, 2 javë suspendim, nuk guzën të shkoj shumë punë, deri sa ta të kuptojmë se është e vërtet kjo apo jeshtë. Pra ne bazohemi shumë që të kemi rastet e lajmëruara. Renovimi i qendrave të mjekësisë familjare, janë renovu pëthuaj se gjithonë, për vetë u Befasova, kur hyra, thash, mos ka marrë në spital privat. Êshtë dhe kjo një punë shkërqyre drejtorisë të shëndetësisë. Arben Vitia me një ekip që kam pas aty, Zana Hoxha, Astrid Dehari, edhe drejtoresha që ka qenë Merita e që këmë fësë si ushtruset e tyres, kam punu shumë në përmirësimin e shërbimeve. Dhe ideja ka qenë që ti bëjmë këto qendra atraktive se pare për njerë, që kur të vjen dikush me uni mije, që është pastër, që shërbimi është nivelli, kemi ndru për shumë dhe sportelet, në mënyrë që ta kënë djenjen që këtu është shërbimi më i mirë, dhe kjo ka rezultua në përmirësim të shërbimi nga vetë mjekët, dhe ju kam thonë mjekëve që në fillim, ju i përmirësoni shërbimet, ne i përmirësojmë kushtet për juve, për ndryshe nuk funksionon kjo, nuk mund të vini të më kërkoni pagesa për kujdestari, në qëfë se nuk i keni përmisu shërbimet dhe i pacientët. Ajo vrejë dukë shumë shkoku se nga 700.000 vizita në vitin, para prak në vitin, në këtë vit, janë 500.000 vizita më tepër, ka kaluar 1 milion vizita. Dhe 85% e raste përfundojnë punën në QMF, që do të thotë se nuk shkojnë më në QKUK. Se s'ka spital Prishtina. Një rezultat. Po, ju e dini që shëndetësia sekundarë është përgjithësi e regioneve deri dikun ministrisë. Ne në ligjin për Prishtinën kemi kërku dhe tash është fut në draft ligjin për Prishtinën, Spitali Regionali Prishtinës, që unë menoj se duhet të menagjoj komuna. Sepse kjo do të alecon të punën edhe më shumë për QKUK, dhe të kishim mundësi që të kryojmë një spital t'il për regionin e Prishtinës. Na dhe sot 63% pacientave në stomatologjin Prishtinë kemi nga Fushë Kosova, Obilishi, edhepse nuk duhet të jepni ma të shërbim, por vinë sepse është shërbimi më i mirë. Analizat e gjakot sot komunën e Prishtinës, unë menoj bënë, mos mazojmë për të malë e sektori privat, por menoj që bëhet ma mirë,
se në sektorin privat. Kemi blie maçineri të re, ka material, jemi me 2 nëntor, sa jemi së 3 nëntor, ende ka material, po i kemi, disa i kemi te kalu pak buxhetin për mallra dhe shërbime sa i përket shërbime shëndetësore, por njerëzit që po shkojnë atje, si kur se the edhe ti, dje për shembull, dje shkoj dikush të topane, kanë dëgjuar se kom prit që është topane, kështu. Ka edhe pak përmirësime që duhet, ndoshta në kodrë të njimave edhe pak investime, por... Dje gjithë për Prishtinën. Veç për du me thonë që tash, ndoshta është mirë të ju tregoj se shpeti hapët në qendra mjekësisë familjare në konviktin e studentëve, që as nuk është përgjegjësia jonë, as nuk duhet ta bëjmë, por e kemi pas diskutimin që këta student që jetojnë në konvikte në Universitetin e Prishtinës nuk kanë një ambulant ku mund të shkojnë. Dhe në bashkëpunim me qendrën e studentëve e kemi bërë dhe besoj se shumë shpejt hapet. Ligji Prishtinës, e përmendet edhe vetë, ndërkohë është kur folshim për digitalizimin e shërbimeve, janë digitalizuar dhe shërbimet në inspektoriat. Sa vlen ky digitalizim dhe raportimi i rasteve nëse s'ka resurse, nëse s'ka para kushte, edhe duke përfshirë sigurinë që është shumë element i rëndësishëm për inspektorët për të intervenuar në tash unë kam dëshirë që të kem 100 inspektor. Kam dëshirë, sepse momentalisht kemi 10 inspektorë ndërtimit për këtë komunë dhe gjitha inspektoratet e tjera kemi bënë inspektor trendit komunal. Digitalizimi s'paku e ndihmon që të evidentohen rastet. Të evidentohen rastet, të ketë një strukturë të punëve, tash asun nuk më i për shembull e kemi bua ashtu që çdo rast që lajmërohet, regjistrohet në program. Dhe pastaj duhet të ketë raport se cili inspektor ka shku dhe duhet të ketë fotografi nga vendi i ngjarjes. Pra nuk ka mundësi për shkak mua më thirr dikush më thon kryetari në tumbo diçka çto, thirri nali. Do të thonë se momentin kur e thirr unë inspektorin, aty në sistem del që jo nal për një arsye. Ideja është të krijojmë sisteme të tilla, mirë po me ligjin për Prishtinën besoj se duhet të bëhet edhe një kapërcim i numrit të punëtorëve nga kjo çka kemi sot, në mënyrë që të adresohet fakti që ne jemi kryeqytet. Do duhet kështë edhe policitë të saj, qyteti? Kemi kërku në legjë, nuk kanë pranu, në fund kemi arrit të një kompromis, po flasë kjo është një draft që do të hyjë në diskutim publik, në kuvende, ka shumë hapa, me gjithat menoj se Komuna Prishtinës duhet të ketë policinë komunale. Brenda drejtorisë, apo brenda policisë së Kosovës, pra ne nuk po kërkojmë një paraformacion të policisë, por po kërkojmë që numri i policëve që mirën vetëm e Prishtinën të jetë më i madh se ti paguajmë ne. Domethënë është kërkesë legjitime, sepse momentalisht ne funksionojmë për shembull me 20 policë trafikut në një ndrem, që është e pamundur. A ka arritur, a ka pas kompromis kjo kërkesë? Po në fund nuk është ajo që kemi dëshiruar ne, por është më mirë se çka qenë. Dhe ne tash edhe përmes deputetëve unë do të mundohem të takoj deputetët që tregoj se pse ka nevojë për këtë. Domethënë ne sot paguajmë policë sekondare. Kur shkojmë me rënu ndo një objekt, nuk guzojmë me shku vetëm me inspektor, sepse zakonisht ka probleme. Mirë, po nuk jam polis të detyrës regullt, jam polis që të përfundojnë orarin e punës, e mandej, që shme thonë, overtime, kohë të orarit shtes, paguam prej neve si punë dytësore, për me bo ata ma shumë të hyra, ne do të kishim dëshirë që ta kemi policinë tonë, e cila vjen dhe raportën për qërë. Shumë ligjë për Prishtinën. Po, politike në arsyet, 2008 do me thonë, në kushtetutë të shënuar që do të kemi ligjin për kryeqytetin. Njëherë ka qenë problemi PDK-LDK, LDK janë Prishtinë, PDK janë qeveri. Tash është problemi, mendoj ende ka qenë problemi vetë vendosje LDK, PDK, sepse kur po i bojnë ligjet, po i menojnë personin, dhe kjo është problematike. Do me thonë, ata kur me bojnë ligjin për Prishtinën, e menojnë Shpend Ahmetin, apo e menojnë qysh ka me ndiku kjo në, menojnë që është gabim, sepse ligji mbetet. A jam unë asë jam kryetar është të problem, për ligjit duhet të jetë i mirë. Dhe menoj që përfundimisht tash kanë vazhdu me procedu, por kjo në rastin matë mirë do të kalej në kuvend vitin arshëm në fillin vitit, që do të thëtë se realisht në funksion do të hyjë në fund mandatit, e që do t'i bjen kryetarit që fiton në zgjedhjet e arshme, ta zbatoj këtë ligj në tërësi dhe t'i ketë gjitha kompetencat që unë mendoj se është mirë t'i takojnë kryetarit të kryeqytetit. Autobus të ri po vi, trafiku urban po reformohet, por mas madhe do të shkarkohet sigurisht edhe komunikacioni, por me gjithat s'ka parkingje në Prishtinë. Me 16 nëntore kemi konferencën e parë të investimeve, ku njëri për projekteve të partneritetit publiko-privat është parkingun në toksor të fakulteti filologjik, po ashtu besoj se një avën tjetër e qesim tenderin për softverin e parkingut, me që rast ajo që kemi thonë parkingu në qender, do tjetë me pagesë i paguat parking Prishtinës,
kompanisë publike, edhe ajo do ta reduktoj, do me thonë, levizin e qenës, sepse do tjetë shtraj, do të ketë kufizim 2 orësh, banorët do të kenë përparësi, mendoj se do ta shkarkoj. Kur t'ja shtojmë kësaj... Për sa kohë mund të kryet? Po mund të kryet, për, mendoj për 2 vjetë ka qenë, në që se sem gabim, por... Janë planifiku mjetët në bugjet? Jo, është planifitet publiko-privat, pra këto mendojmë që ta japim në koncesionim për disa vite, pastaj t'i kalojnë në pronësi qytetit, por që mos se s'kemi mundësi me bugjetin tonë t'a paguajmë, dhe tashmë kemi lajmin që autobusët tonë dalin nga prodhimi me 14-15 vjetor, dhe në qofë se që s'ka shko në regu, presin të kumë ka 25 vjetorit në avin autobusët para vitit 3, evenimentin me Bergjin planifikojnë ta kemi fillim të janarit, fjynë në qarkullim, me 5 vjetor fillon puna në planin e mobilitetit, besojnë që nga marë si prili do t'jemi nga ati me Mott McDonald, reforma e plotë e trafikut urban përfundon diku në vjeshtën e vitit arshëm shtator-tetor, kur do t'i kemi linjat e kompletuara, gjithçka në trafikun urban, pagesa me kartela, me mundësi tjera, me telefon, bashkëpunimi me sektorin privat shumë më i mirë, dhe atëherë besoj që do t'a kemi një trafik shumë më të mirë. Ideja është që të motivojmë njerëzit të përdorin autobusët, e jo makinat, e së shpejti edhe bicikletat e jo mështë. Dukë edhe si shembull vetë shkaku, se dhe nuk e këtë thy parimin për me shkum punë në autobus? Jo, nuk e këmë thy, sahar kam mundësi në shumicën e raste, pra me autobus shkoj në punë, nuk dua ta ndryshoj, ga një herë e thanat nuk më lejojnë, sepse është në kodë saktume, unë e më duhet t'jem punë ma heret, por në përgjësi shkoj vazhdoj me shku me autobus. Po, keni shku, keni vizitu edhe shumë shtetet të ndryshme për qashtjet të ndryshme që janë ndërlidhë qëfë me Komunën e Prishtinës, qëfë me bashkëpunime. Sa ka shpenzuar Shpend Ahmetit gjatë këtyre 3 viteve për udhëtime? Nuk e di, po ato besoj se kemi vendosë në website. Unë e them që gati çdo udhëtim që e kemi bërë, e kanë qenë të paguar prej atyre që na kanë ftu. Ata e kuptojnë që Prishtina është një qytet i varfër, zakonisht kur ftojnë dikun, i paguajnë të gjitha shpenzimet. Vitin e kaluar kemi kursyer 700 mijë euro vetëm nga nafta e makinave, të cilat i përdorin për ushqim të fëmijëve. Tash, kur del opozita në kuvent, thotë shpenzimet i ka rritë 150% për dreka darka. Ndërsa, kur të shenë në vlerë reale, Komuna e Prishtinës, nuk e dim, duke dikun 20 mijë euro i ka shpenzu për këtë vitin, në dreka darka, dhe gjithmonë kanë qenë vetëm ku kemi pas delegacione. Dhe ju kam thonë që se e gjeni vetëm një fakturë, ku në komongër dreka apo darë dikun vetë, apo veç me komunë, për me shpenzimit komunës, unë japë dorejë që me njerë. Pra, kure ke bugjetin 63 milion, dhe ke arrit me i kursy mbi 700 euro, nga shpenzimit e luksit i qujen, pa nevojshme, që është ta, që 25 litra, 100 kilometra, i shpenzën është. Shpenzim, nuk është që është. Maramend. Që tash ma si përthëm 2-3 herë në media kom kërkesa për me... Herën e fundit ka qenë çmimi i shtrajt, nuk do në kërkush mi 20 mi euro për që shtach, sepse dhe shpenzën shumë. Por tash kur po e potencojmë që është ideja e onë që ti përdorim ato për diçka sociale, kem pas kërkesa edhe nga Zicra, të biznismenve, që ta blenë, tash e kemi në mledhën arshme të kuvendit dhe disa makina tjera, i qesim në Ankand, bilerën e fundit tash du me qitë në shesh një avdit të qështachin me ekspozu, me pa qytetarë, të nështa e blenë dikush e na i përdorim ato. Shoqata e veteranve të luftës ma ka kërku për nevoja të shoqatës veteranve. Po ta shqyqim dhe t'japim paret se kam problem, po ju thash me marat makinis dhe 5 litra, ma nejt zdiku i mërni ato në hëmë para, sepse me të vërtet është makinë luksi për çdo personel të publik. Cili ka qenë momentet më i vështirë gjatë kohës suaj si kryetar? Zakonisht momentet më të vështira janë momentet e ballafaqimit me problemet e dikujt që... Blokadave në kuvent. Jo, ato janë telashe të cilat bezdisin, por nuk janë probleme të cilat më nejt, me thonë, nuk lojnë me flajt natën. Problemet që nuk lojnë me nejt të atë, janë halë e gjitë, njerës që janë halë, të cilat nuk e ke fushin me bo diqka, po me ndihmu, apo i keni mu diqka shumë pak që e din që nesër prapë kthehet në gjendjen në cilin kanë qenë. Dhe me thonë, na i rënim diqka tepër i vështirë, janë gjona tepër të ronda, të cilat një person, si unë edhe plët aty në administrat, i përbrendsojmë edhe në një momente shumë të vështira, po njëjtë kur i një mëndi kujt, është momenti ma i mirë. Dhe me thonë, kur vjetë kur i patëm dzerë prej të kolevica prej persona që kanë qenë atje duke jetu në kontejner,
është një avi momente më të mira, dhe me thonë, a i shpërblimi material, shpërblimi shpirtënor që e merë, kur e din që i hek disa njerës prej kushteve shumë të vështira, vendos në banesa, nuk ju ka përmirësu jetë ata që me thonë, ju mbo, ju kanë zgjedhë gjitha problemet, po atë problem mo nuk e kanë. Pra, këto e në momentet më të mira, jo shtrimi rrugëve, kështo. Je bërë me i pasur, apo je varfruar prej kohës që ka arë sekretar? Jam varfruar prej politikës, po... Jo, kontrolova të formularin e pasuris, ka rënje? Financiarisht po, po shpirtnisht jam pasunu të e vërshumë. Po, së, në me thonë, nuk i kam unë e të lashet, e, në me thonë, që të kemi tash, së po mujmja bo kështu ashtu, nuk bën mua anku as një njëre, dhe me thonë, tash kur i di halët e shumë njerëze, bash është vjen shumë kesh me thonë, jo, bes s'kam më në kështu arë. Kam një rogë relativisht të mirë, krasim me shumisën e qytetarëve të Kosovës. Unë i marë 1.300 euro, 1.200-1.300 euro në mujtë, të cilat mjaftojnë për një jetë normale, jo në i diçka kështu, po, po e them, pasunim nuk krasohet me që akum bëhë për para në universitet e kështu, po pasunimi shpirtënor e zavendësënat materialin, dhe me thonë që po ishtyn proceset për para. Unë nuk e kam frikë me dalë në qytet, ka njerë që më kritikojnë, për ti ki bëhë punë të mirë, dikur më thotë s'ki bëhë kur gjo, por në përgjithsi kanë ndryshu qasja me politikën në Prishtinë. Është raportuar edhe në media botërore, shkaku që jemi kretë në fund të emisionit, duhet pa tjetër të shtrejtë disa pyetje. Po, po. Të kemi rastin edhe për shikusit që të kuptojmë nëse jeni të bindur se pas kësaj punë edhe me projektet të cilat janë realizuar dhe ato që do të i prentoni të ardhme vetëvendosja mund të afitaj prap komunën e Prishtinës. Po... Po thëmë vetëvendosja, s'po thëmë shpenda ametis e gjithmonë... Unë jam i bindur, por duhet të vazhdojmë të punojmë. Gjithmonë nuk mjafton të thush kom bo bëllë të ashtu u kryt me durë në gjepa. Nuk bëhet kjo puna ashtu. Konstant kërkohet logari dhenje, konstant kërkohet punë me qytetarin. Ato që e ki bon vitin e parë se manë me më kush. Në me thonë... Keni lënë këto projektet ju? Ka viti i fundit i mandatit? Këto, jo, mërë, na i kemi përfundu shumicën e gjanave. Tash, me i thonë dikuj që ndërtimet paleje kanë qenë problem komunë e Prishtinës, o harua e punë. Të përdo, sot është një, thëtë kërka, aja, thëtë kur qësë është aja, e keni nalt keqë. Aja, e keni nalt, aja, kur qësë është aja, e keni bodë është, harohën ato gjana. Dhe në fund gjithmonë kërkojnë qytetarët ma shumë, dhe është mirë, por një gjë jam i bindur. Forma dhe mënyra qeverisis e vitit 2013 nuk këthejet ma asë njëherë. Me unë kush dhe që të vjenë, se cili kryetar, e ka për balë një qytetar më aktiv, dhe këtë ja kemi arritë. Do me thonë, dhe e dyta është që ne duhet të krijojmë sisteme. A do ti fiton zgjedhjet vetëvendosja? A mendoni se ne thonë? Po, unë jam i bindur që po. Do me thonë... Fatë mendurën në gjepa, besoj a le duhet në... Jo, jo, unë... Në ishkretarin e Prishtinës, mi gjithat, nga i patet edhe dy projekte të rëndësishme që ishin si vazhdimësi që u realizuan, u konkretizuan e mandatin tuaj, është, në fakt njëri është realizuar dhe është në fazën e finalizimit kogenerimi. Po. Dhe uj Shkabaj, fabrika e ujt në Shkabaj. Fabrika uj Shkabaj nuk ka qenë projekti i Sa Mustafës, është ju i sielësit me Gjermanët që është bo një i cikurse edhe kogenerimi. Por s'ka lidhje, edhe po tjente ati, unë s'kam kur farë problemi, që projekte cilat mendoj se janë të nevojshme t'i shty për parë. Na e kemi hapë një bibliotekë qytetin Dardani, e cila është komplet projekti realizum nga qeverisja e kalume, dorën zemër me ca probleme që na i kanë lonë, dhe ne i hapim, s'kam kur farë problemi, të thëmë, po këta e ka bo LDK-ja e ka bo Isa Mustafa. Dëmi që është bo nga e qeverisje, është shumë i madhë. Dhe këtë nuk do të ndalim të me donë së thëni. A do të thotë kjo që s'kam bo asë një gjatë tjetër të mirë, nuk mund të them atë se nuk është e vërtet. Por në të njëjtë në kohë, menoj që mënyra qeverisjes është problematike. Dhe donë, unë e sot them vetëvendosja do t'i vitoj zgjedhjet. Por nuk do të thotë kjo se tash na po shporim, po presim, jo, jo, kërkom punë, kërkom punë vazhdueshme, vitin tjetër kërkom punë shtesë, edhe më shumë që të punojmë, të afitojmë, dhe me thonë, besimin e qytetarve edhe për mandatet tjera, shumë mirë e themë, vazhdoj të themë vetë vendosja, jo me personalizu, me thonë shpendja, po kështu, në përgjithësi, qëllimi jemë ka qenë që të avancojmë dhe të dërgojmë 2-3 hapa për para.
dhe t'ja lëmë qytetarit apo tjetrit më mirë se sa që e kemi gjetë ne. Kam gjetur hapsire dhe gratë për të shprehur aftësitë e tyre në Komunë Prishtinës, është Nora Kelmendi, drejtoresh e kadastrit, mirë po është edhe Arbëria Nagovci. Nora Kelmendi, drejtoresh arsimit. Drejtoresh ndër më të përpiktat që i njohun në jetë, nuk lejon asnjë parregullsi në asnjë mënyrë. E ka një qëndrim i cili është shumë i rre. Dhe ka qenë tepër e nevojshme për kadastrin, që ta vendoj rregullin shumë shpesh me kosto personale për to, shumë shpesh sepse aty jenë bo dalaveret më të mëdha. Dhe tash kur ka fillu mi gjithë, kanë qu prokuror, hetus, njësë procedura, por Norën nuk mund të aprekin sepse gjdo gjë që ka bo e ka bo me të vërtet duke pastru atë se që ka ndodhë, edhe ka dërgu edhe shumë lanë në prokurori dhe gjithë më ka tjetë e tjusë. Liburn Aliu ka kërkuar një shërbim pak më shpejt, si kolegi ka thonë, jo prej të vend. Ashtu është e vërtet që në ka ndodhë tash edhe kemi pas një drejtor që ka shku mi marë dy certifikata në poshtë, s'pe të regoj cili se s'po du me thonë, ka shku aty, kanë qenë duke prit dy persona në rallë, vetëm dy se, 4 e gjysora, shkën një i thët ati personit në spërtel, thët, jë marë mi marë to, i thët, shko prit në rranë, edhe dy thët. Apo mje thët, ku që mune, thët, jëmë drejtori kjo e kjo, thët, më s'ka lidhë dhe shpenda me edhi marë to, thët, së më interesën, kime prit në rranë, edhe une i thash ati ta shpërblej atë punëtorë, sepse me të vërtit e ka mandër... Mirë vërë disiplin që e ka imponu në Nora atë... Jo, po kjo ka qenë edhe të mu e dinin, dhe me dhonë kjo ka qenë ma shumë me certifikata, por ideja është që është vënu një regullë dhe rendë. Arbëria Nagovci... Këndër të lezimit sot i poshtë, disa shkollëve kishtë të prëntuar se do të këtë... 27 shkolla, ta që i kemi këndër të lezimit, është duke implementu reformën e mësimin gjithditor, gjitha këto edhe me qerët bashkë me fitoren, që fitore pa cullë është shefja kabinetit të kun, një prapë, një femër, e cila është përgjese për koordinimin e punës të gjitha drejtorive. Ajo kërkon që shumë shpesh t'ju kërkoj logari drejtorve, të organizoj punën, por nuk mi afton numri i gjinisë femërore që kemi në komunë. Mendoj se këtu kemi mund ndoshta edhe më shumë, por kjo është shoqënia jonë, kur i thush një mashkullit të bëhet drejtor e pranon shumë më lehtë, kur i thush një gruaje të bëhet drejtoresh, heziton shumë më shumë. Dhe këtë duhet ta ndryshojmë sepse përvoja tregon se në këto vende, posaçërisht në këto drejtori ku ka nevojë për rregull rend, pak po e dëshmoni se kur disa gjëra realizon në fillim të mandatit edhe harrohen, për shembull për arsimin, për herë të parë harrua të flisni edhe për kifrat, për dollapët, për zgjedhjen e drejtorëve në komitet. Dua t'i kthejmë ato në normalitet, që mos përmendë në diçka tjetë po standarde. Se u largun shumë drejtor nga komuna? Po fletë për drejtor të drejtorive. Po, u zanë suaj. Disa për i ty në kanë ardhë për kohë ma shkurt. Cilë ju kom kërku. A ka pas drejtor me cilë të skeqen i knoqë me performansën në tyre për të ka ardhë keqë të atush? Jo, në aspektin që... Jo, une kom pak nëci, vazhdimisht. Rëth punës, që shmenoj që dhe tjerë dhe drejtor mund me pas pak nëci për punën temë. Por ato i kime adresu brenda. Nuk ka ndohës që ta shkarkojmë dikën për shkak të mos punës apo probleme. Mos performansës. Shumica drejtorve që janë largu, janë njerës të cilet kanë profesione dhe janë të sukseshëm në punë të tyre. Kur kam kërku prej Ardian Goshit, kam kërku që ta lej punën e ti me një kompani shumë të sukseshme, që të vjen vetëm një vjet që ta bjen një regull në drejtorinë e shërbime publike. Kam kërku prej Visar Berishës që ta lej punën e ti në Indeks Kosova, ku po ashtu ka qenë shumë i sukseshëm që të vijë në drejtoritë financa të ndihmoj. Dhe pas një periude, kur i kanë kry punë dhe i kanë vënu një regull, një sistem, ata kam thonë, tash jemi të gatshëm të largomi, sepse mendoj se një person tjetër mund të kry këtë punë, pa pas nevoj që t'jemë në këtu, dhe kështu ka ndohë. Jusuf Thashi, si drejtori arsimit, ka pas kërku prej me që ta liroj, për shkak të shumë punëve të që i ka pas drejtoritë arsimit dhe mënyra që aji ka qenë dhe është një perfekcionist, pra që ka që gjithë shka me qenë, në më dhënë gjithë dokument të ledzej fjallë për fjallë dhe ta vlerësoj në një komunë me 46.000 nxansë. Dhe ku i kje asë 17 persona që punojnë drejtoritë arsimit, është e pa mundën të insistosh në, dhe me thënë, në atë standard, dhe ka pa që
nuk mundet me ndryshu natyrën e vet dhe nuk mundet me përballu atë. Ka thonë po kërkoj që të më lirosh atë periudhën emergjente e ka kry dhe kështu ka qenë situata me gjithë drejtoret. Një sikurse me drejtorin e kulturës Blerta Siqiri, pastaj edhe Sarandë, Blerta tash e përfundoi filmin e metrazhit gjatë, të cilin e kam pa dhe besoj se do të ketë sukses. Cila komunë ka lëpër shtypje tjetër sa i përket arritjeve? Për shembull Prishtina është komentuar gjëra gjatë shpeshherë në media, s'di pse mediat e kanë një merak të posaçëm të mirën me figurën e juaj dhe me punë në kryeqytet, po cila komunë ka bërë përshtypje për personat? Varësisht për çka. Do me thonë... Ose që ka thënë, këtë projekt do doja të realizoj edhe në Prishtinë. Po ne vazhdimisht diskutojmë se jemi në kolegjiumin e asociacionit të komunave, në çdo fush, dy prej tyre u heqin zhvillimin ekonomik dhe urbanizmin, pra ka gjëra të cilat i kemi shty bashkarisht si komuna, pavarësisht faktit që jemi prej partive të ndryshme. Po ashtu me Mimozën në Gjakov kem diskutu vazhdimisht për reformën të cilin ajo e ka bo në Gjakov, po sasërish në digitalizim, në gjëra të tilla. Pra ne komunikojmë vazhdimisht, pa marë parasysh dallimeve që mund t'i kemi partijake, dhe asë nuk them që duhet të gjithë të mësojnë nga Prishtina, ka shumë gjëra të cilat na i mësojnë prej komunave tjera, dhe ka kryetar komunën cilë të me përvoj. Ka kryetar komunën Kosovë cilë është 14 vjetë kryetar komunë, në 4 mandat, këtë shtimës na imin cilë është i PDK-s, është kryetari asociacionit komunave, dhe natërështë që përvoja atyne me gjendjen, më thonë, nuk kisha shti durët në zjerëm për punën që e bën atje, por ka gjëra të cilat i kuptojnë më mirë. Por, kryeqyteti, Prishtina, dhe dy, vetëvendosja e bën që komuna jonë tjetë ma e monitoruara, ndonjëherë në Kosovë, nga aspekti që çdo nënshkrimi jemi, çdo vendimi jemi, këshyrët me tri lupa. Shpend, më interesën të di një pyetje të fundit, cilat janë ato projekte që ju do t'i fillonit tash, do t'i planifikoni tash ose dhe i keni një planifikuar dhe që jo domosdoshmërisht do të përfundojnë brenda këtij mandati, po do të jenë trashëgimi për cilin do që do të jetë kryetari i komunës Prishtinës. Po tash këto të partneritetit dhe këto të investimeve do t'i fillojmë tash me në këtë konferencë, ato nuk mund të mbarojnë gjatë periudhës sa jam unë. Sa do të gjatë konferencë? Kjo është një ditore, ku ne i prezentojmë se kemi përfundu projekte fizibilitetit, ka të bëjmë me tregun e ri të AKP-ja për balë komunës, aty që po e ndryshojmë këtë atë pami, parkingu të fakultetit filologjik, pishina, prapa palatit rinis me infrastrukturën për cilëse, banim në breg të djelit dhe po ashtu po mendojmë drejt ridefinimit të stacionit të autobusve, të më thonë që tjetë një qandër me të vërtet ku gjithë autobusët vinë nga qytetet tjera dhe aty fillon trafiku urban, është një hapësirë shumë e mirë që mund të shfrytëzohet për edhe për nivelin komercial, por edhe në përgjithësi për autobus. Pra ka shumë projekte të cilat nuk besoj se dhe nuk kanë gjasa të përfundojnë punimet, por janë projekte të domosdoshme për qytetin e Prishtinës dhe sillin investime dikon mbi 100 milionë euro. Kontestin me katedralen a zgjodhët? Jo, është në gjykatë ende. Se çka po ndodhet? Po dyherë kemi fituar në gjykatë themelore, dyherë na ka kthyer gjykata e apelit. Në rastin e tret, pjesërisht ka fitu katedralja, tash është prapë në apel. Pra, aty ka një... Pse së po e gjeni një gju? Ata po thojnë ajo pjesë në atakon neve. Ne po i themi që ka ndryshu vendimi i kuvendit komunal, pra ndaj kjo është pjesë e komunës. Ata thonë që fse është pjesë e dyqaneve, jep në një dyqanet neve, na i japim ato me qira. Unë nuk kam drejtë ja prontë komunës dhe mu pa marë parasysh kur është marë vendimi më obligojnë. Pra kështu ka ndodhë. Më shumë, unë ju kam thonë edhe atëherë, hajde të shofim të abojmë një zgjidhje për bashkë. Lokalet besin të këneje, sepse kishin frikën se çfarë lokale po hapën aty në obër të katedrales. Unë ju kam thonë që dy gjana janë sigurta. Një që pamin e katedrales më sta blokojmë me asnjë lokal, dhe e dyta që nuk do të lejonim hapin asnjë lokali për cilin nuk do të ishte. Për çfarë do të ndodhë me ata njerëz që i kanë lokalet aty që sa kohë? Po ne një pjesë madhe po e zgjidhim me këtë anën tjetër. Ndërsa në atë anë unë shpresoj në zgjidhje shpejt nga në kontestin gjyqësor, që të zgjidhet ajo njëherë për gjithmonë se si duhet duket, por edhe po të ishte në favor tonin, edhe atëherë ju kam thënë katedrales dhe kishës katolike që është mirë të ulemi, të flasim për një zgjidhje që duke i bukur për qytetin e Prishtinës, duke i mbrojtur edhe interesat e katedrales.
por nuk mund të jetë as katedrale, as një tjetër, dhe më thonë që është mbi planifikimin dhe mbi ato që ka mendoj unë që i takon komunës. Sepse unë kam interesin publik të komunës të mbroj, duke i respektuar lirit dhe drejtate se cilit komunitet. Shpend falinderit shumë që ishe i shumë në intervjistën sakt. Shikus të ndërruar, këto ishin, ky është bashkëbisedimi me kryetarën e komunës së Prishtinës, Shpend Ahmeti, në intervjistën sakt. Falinderit që në ndoqët, miru pafshin.